Para më se 500 vitesh në Venedik, është shkruar një prej librave më monumentale të historisë sonë. Prej një prifti shkodran të quajtur Marin Barleti, i tituluar Historia e jetës dhe e veprave të Skënderbeut. Me qenë se jemi në festat e nëntorit, më saktësisht në ditën e flamurit të gjergj kastriot të Skënderbeut, kemi vendosur që ta fotografojmë flet për flet, ta shëndrojmë në një PDF dhe ta bashkangjesim me këtë postim, në mënyrë që secili prej jush, kudo ku jeni, kudo ku jetoni, ta keni atë në telefonat tuaj, në kompjuterat tuaj, laptopat tuaj e kështu me radhë. Çka është ajo që e bën të veçantë këtë libër? I madhi Barleti, kur shkruan për mënyrën se si Skënderbeu ju drejtohej ushtarëve të tij, ai i thëriste me epitete të ndryshme si Arbër, Epirot e Maqedon. Si dhe vazhdimisht aludonte në dy pinjoll të po të njëjtit popull, në Pirrën si dhe Lekën e Madhe. Ndërsa një prej argumenteve më të fuqishme që bën këtë libër të jetë i rëndësishëm edhe sot, është përmendja e luftës së gjergj kastriotit të Skënderbeut me Venedikun, pasi këta të fundit e morën në zotrim qytetin e Danjës. E veçanta tjetër e këtij libri është se në secilin flet, për mos thënë në secilin varg. Vazhdimisht Barleti shkruan për paqen, për lirinë, për atë dashurinë, për atribute këto që çmoheshin shumë në atë kohë e të cilat i çmojmë edhe sot. Ju ftojmë që ta shpërndani këtë libër me familjarët tuaj, me miqtë tuaj, sepse sa më shumë që të dimë për vetveten, edhe të njohim sa më mirë rrënjtë tona, aq më krenar do të jemi për atë që përfaqësojmë sot, si dhe do të jemi më të sigurt në rrugtimin tonë në të ardhmen. Urime festa flamurit për gjithë shqiptarët kudo që janë.